Profesori shqiptar flet për gjendje në Spanjë që po përballet me një tragedi, po shohim gjëra që s'na i merrte mendja. Këtu humbën dy javë jetike. Mjekët nuk kanë mjete dhe veshje. Profesori shqiptar në Spanjë, Albert Pelari, tregoi për gjendje në shtetin spanjoll pas përhapjes e epidemisë së koronavirusit. Pelari tregoi se vajza e tij punon në spital në Spanjë, ndërsa tha se atje mjekët janë duke punuar me qese si një mas mbrojtëse ndaj koronavirusit. Kam vajzën që punon në sistemin shëndetësor. Unë komunikoj me vajzën. Mjekët nuk tregojnë shumë se çfarë ndodh. Në Spanjë mund të jenë mbi 12.000 mjek të infektuar me koronavirus. Frika është, por fundja këtë profesion ka zgjedhur dhe duhet të përballet. Duhet shumë kujdes, po shohim gjëra që nuk na i merrte mendja. Problem për mjekët është mungesa e mjeteve të duhura. Mjekët rinë me qese për t'u mbrojtur, ka thënë Pelari. Albert Pelari theksoi se ushtria ka dalë në porrugë duke e vlerësuar se pikërisht ushtarët dhe policët po mbajnë rend dhe sigurinë në vend. Ushtria po bën punën më të vështirë që bëhet në këtë lloj situate, po dezinfekton spitalet dhe ambientet publike, por edhe azilet. Ushtria patrullon rrugët bashkë me policinë. Në dy qytete në jug të Spanjës janë dërguar anije të luftës. Edhe në Spanjë mësimi bëhet online, po ndodhet e njëjta praktikë si në Shqipëri. Ka edhe mjete që mungojnë, është prehur ai. Por më tej tha se Spanja duhet mësonte nga Italia dhe Kina, gjë që duket se pak e ka bërë. Spanja duhet mësonte nga Italia dhe Kina. Spanja humbi dy javë jetike, do të thosha unë.